18 vjeçaria Martina Pajollari, e arrestuar 3 ditë më parë, dyshuar si bashkëpunëtore në vrasjen e 26 vjeçarit Martin Çeço, brenda ditës së sotme ka dalë dyherë përballë togave të zeza në gjykatën e Korçës. Në orën 9 të mëngjesit u njeh me masën e sigurisë arrest me burg, marrë më parë nga gjykata. E qeta jo ka ndryshuar dëshminë edhe në polici, duke mohuar që ka qenë e pranishme gjatë vrasjes. Prej një viti nuk kam pasur kontakte me Walter Mollaj dhe as me kushëririn e tij Edlirin. Në polici deklarova se kisha informacion për vrasjen, pasi isha nën presionin e policëve, por nuk është e vërtetë. Nuk kam pasur DNA dhe as nuk kam marrë pjesë në vrasjen e Martin Çeços. Nëna e saj, Miranda Pajollari, akuzon punonjësit e policisë që i kanë kërcënuar dhe dhunuar vajzën, madje mbron dhe djemtë arrestuar më parë për këtë vrasje. Po nuk e ka bërë, gjallë në botë. E kërcënoni sa, e nga e frika, mame, tha. Që kërcënon dhe? Policia. E godite një dyherë. Policia e godite? Po, di unë ajo shefja ishte një, shefja ajo ishte keqë fare. Edhe këta treg që i kanë futur aty prapë, s'kan fajë se janë me lidhje, na kanë ndihmuar për çdo gjë për tëra. Pajollari një orë më pas u kthye sërish në gjykatë, këtë herë përballë një treshaje penalistësh për të bërë sigurimin e dëshmisë pas kërkesës së avokatit të kushërimve Mollaj. Avokati Nevzat Tarellari tha se 18 vjeçaria ka dhënë dëshmi kontradiktore dhe kërkoi ballafaqim, por gjykata rrëzoi kërkesën e tij. Vendimi i gjykatës i datës 14 ishte që të sigurohej dëshmia e këtij personi. Cilësia procedurale varet nga ecuria e hetimit. Gjykata përdori këtë argument dhe refuzoi të marrë dëshminë e saj. ABC mëson se Tina Pajollari mund t'i jap dëshminë e saj pas 5 ditësh, pasi do të jetë apeli që do të vendos nëse është i nevojshëm apo jo sigurimi i dëshmisë. 18 vjeçaria doli e përlotur nga salla e gjyqit. Ajo u arrestua 2 ditë më parë, pasi prokuroria ka provat forta se ka marrë pjesë në vrasjen e 26 vjeçarit Martin Çeço në Kolanec të Korçës në 16 qershor të këtij viti. Për këtë krim u arrestua pas ngjarjes Walter Mollaj, i dyshuar si autori vrasjes, Edlir Mollaj dhe Blendi Anjo. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.